Mirë se erdhe në studion teme këtu, ti improvizu me në Brëzh. Falim derit shumë për... Qka me ndonë ti për Kosovën tash? Ona? Ona zemra me ndonë ma shumë, zemra dhe me ndja që dhe herë. Që sa vjetë jevi sa këtu? Ona jam që 22-3 këtu, jam Brëzh dhe herë, jetoj këtu, punoj këtu. Punoj në Knok? Po, punoj në Knok e në qytet tjetër. Te hoteli ju në atje? Po, te... Për një që s'pëna le me pagu kur, falim derit shumë. Ja, për së është aja kur që. Jam me shoqe, 3000 kam. I ka i di Kosovës i Lipjanit, da? Unë jam i Lipjanit, jam familja dhe dushi. Dhe më dhonë të aloja pas ullin me kukra. Po, gjëra herë, vallaj. Edhe mirë se keni arë për kitë fejs Bajramit. Ja, vërë është da shqiptarve ku gjëtë që janë në Evropë, në Kosovë, gjdo venë të rëjë shqiptarë në fejsën e Bajramit. Gjdo një që janë Evropë, endërën për Kosovë, jetën për Kosovë, gjdo sen bënë. Shka me ndojnë fakt, Visar, të qytetarët e Belgjikës e tije, ti e me ta në stop edhe di paka shumë, disa qytetarën e që s'kanë dëgju për Kosovë, se një ujnë e din. A Moskva ndoshta edhe prej atyre që e din, po nuk dojnë me pranun? A shumë e vërtet, ka dhe që s'dojnë me pranun, s'dojnë me vullë për atë punë, ka dhe shumë që kanë kojshi shqiptarë, ose punojnë bashkë, ose kanë respekt për shqiptarë që punojnë. Janë dykon 90% për shqiptarëve të Kosovës, se s'po thamë, ose Qipnijës, pa marë parasysh shqiptarë, po foli, janë 90-95 pozitiv që janë punojnë edhe janë gjendë mirë edhe silën mirë edhe i dojnë këta edhe i përkrajnë. Ashtë një 500 që janë nështë atë dishka ma asi, po qdo kun ka dhe asine, po përgjithsi kush ka punu me shqiptarë ose jetën nga një shqiptarit të asi, ka respekt edhe është shumë përkrajet ma dhe për... Përndyshe Visare është krye punëtura atje të hoteli ku punujmë na, dhe me thonë edhe dashta me të regu gjithë shikuzve të unë që ndjekin në emisionin tim, që shqiptarët gëzojnë respekt të, dhe me thonë nuk kjo, nuk është sigur ato fjallë që të dhujnë punujmë veç banë shtelë, kështë të dhonë. Visare është krye punëtura atje, është një farë gjithë loj shefi, më stamë shef. Qa është të dishka, po... Të që Visari ka drejt, mi thonë që paguj, mësi paguj. Shumica, që ka jemi një gjenerat, na që a i në arë pak ma të mëqëm, unë ju marë dhe iri i 17 vjetë, po do me thonë pi 17-18 vjetë për pjetë, janë do puna pak ma të zërshme në ashta kështu. Ata që kanë linë të, për shemë dhe si kurthmija me që kanë linë të, ose tjerë të shqiptarve që kanë linë të, janë rritë të, kanë shumë shkullë, janë që punojnë na për banka, na për vene, na për parlamente, janë në puna nërmale, si kur këta belë. Dëmonë, ko shqiptarë që punojnë në parlamente, kështu, dëmonë, nuk jena shtresë, na, që të menojnë njerës. Veqë, generata ma e vjetër që ardhë ma herët, punojnë, do me thonë, hërika, Këtu bëhë gjithë të mërkurë, kështë se dinë që vjenë me jetu në Brëzh. Kështu këllica, a komisar që daqë me të pasore s'ko, kështë që me kofera për mërkët. Ja, kështë e mërë e banë. Falim derit për intervjistën, e në animant. Falim derit shumë për juve që i një arë. Në animant t'i pak. Me gjithë qëmë, me gjithë qëmë. Bashë me Visarën kena me nëllë tash, qytetarët, si që ka me ndoj. Ajnë nëllë me qëtë qëftë, hajde bashë. Ne, po thëj kanë si sërbesht më rezuti i vroftë. Ne, këta thënë ju, ne. Dhe, ne. A e nëllën që të trashin? E vetëm, pas ka ku ka më shtetë, ku ka të dëshanë. Halo. Asë makë, da të zinë gjënalistën për Kosovë, a zinë vilën parë franë, asë makë. Es një erkë franë që da të juli këndë it's over. Shka më ndër po? A e një një shtetën e Kosovës? Kënë juli dhe landë Kosovë? A vë juli it's heur Kosovë? Nje, Kroasi e Bulgarisë, Kroasi, e Sisofe. Montenegro. Kroasi në Montenegro e në konë, dhe Montenegro. Po, jo më konë, a e njëni, a keni dëgju për shtetin e Kosovës? Jo më ju. E për jetë over Kosova, e për obteve i luftës. I luftës, po. Po për Shqipërinë, të qka më ndonë, a e njëni Shqipërinë? Në Albania, keni ju li Albania? Nje, nje, nje. Në skatë dëgju. E sok shkun e lëndë, om të vëzitë. E për luft, për luft të ishka keni dëgju? E në fën Orlov in detail dat juli hape urd, bat juli hape urd over Orlov, dat was... Wa, man në një file... Man në një file hëvoh, man në një file hëvoh. Vohë të e në iso vilë. Jo shumë, jo shumë, po pakan... Pa e dini që Serbia, thuj jo kona agresurit, thuj edhe ka këshyrë me po gjenesit në Kosovë. Juli vet dat Jugoslavën, dat was di mensën dat vilë, ja... Orlov makën të një Elke Landën i në dëbyrë. Juli dit datë Jugoslavës di slek të menë. Serbja? Jugoslavë, Serbja. Ja, vë ja, dhe zë njerë, le kja së landë fërdjelt vërt, ja, dhe zë... Ja? Shka për dhe? Nuk e së landë të jelë ma fërdjelt, i Jugoslavë, ja, ja. Ta shë u do, dhe me thonë Jugoslavia, ta përmenën që ju konë atë dhe përbashme, po dhe së është mirë që ju do, po, është mirë që ju do. Së është mirë që ju